Dhe ne duhet kemi atë autoritetin, integritetin dhe profesionalizm për t'ju përgjigjur dhe për t'ju përgjigjur një situatë saktuar, pozitive apo negative. Procedurat, si pas rasit të diskutohet kur të shqyrtohet se cili për tyre, por unë mendoj që duhet kemi atë kurajën që t'i shohim gjëra sy dhe t'i japim një përgjigje, sepse ato dy përgjigje të mëdha kanë nevoja emergjente që lidhen me funksionalitetin e tyre. Sa më shumë zvarrin të procedura, aq më keq rëndohet situata. Tani, t'i japim përgjigje atyre, por mos t'i zvarrisim procedura. Unë jam i këtij mendimi, të kemi këtë kurajë dhe t'i diskutojmë se cilin për tyre. Relacionet e kanë, kam 5 vjetë rreth që funksionon në këtë mënyrë, po unë e shoh një përpjekje ka të ditë e fundit që synohet vazhdimisht të shtyhet këtë problem dhe tërhiqet kjo të detyrohet komisioni që tërhiqet nga relacionet e tij. Ne kemi marrë një relacion dhe këshilli ka përgjegjësinë dhe autoritetin për ta konfirmuar ose për ta rrëzuar. Duhet të kemi kurajë, profesionalizëm, integritet për ta bërë një gjë të tillë. Faleminderit. Pra, mund që toj regular, se mund thamë, duhet zbatuar regularja. Pa e kemi zbatuar. Jam të përshkura një regullimet. Ke qenë 5 vjetë rrej shpjese. Edhe vjetë diskutim kur ajo rrinë, në profesionalizmi, integritetin, unë thamë zbatuar regular. Po, regularën pa ke qenë të edhe më përpara. Edhe tani ke qenë të, po se ke kundër të zirë. Shumë ka shumë së nga pas vendime kërësime. Se bolë ka për një të vendime është nominat. Nuk ke vendim, vendimi është nominal. Jo, këtu do jetë është nominal. Është nominal. Vendimi është nominal. Vendimi është nominal. Nuk është kolektiv vendimi. A do të përgatit raport pas rregullosh me secilin? Po, namë për secilin e ke. Ai raport i përmbledhur, vlen për secilin, sepse argumentet janë të njëjtë. Argumentet janë të njëjtë. Unë citoj rëgore. Po pa, i kitë. Edhe integriteti është kam tjetë. Jo, du t'jam... Që nuk të rëgore. Ore, du t'jabim sërrim e tyre poshme. Du t'jabim sërrim e poshme. Ne e kemi morën konsideratë këtë, e kemi sjetë. Ne t'a shqyrtëm edhe thoni, nuk kemi dakon me transferim papëgjim. Thuje, por nuk mund të zarin në qimë mazgishtit dhe të shtyjmë të qenë kalimat greke, kur ata ka nevoja me gjendë. Ka nevoja me gjendë. Dhe ne jemi shumë bon. Kur të merë në diskutim, a, konkret, do shprejnë edhe për atë, ne po flasim për procedurën. Procedura është e një që kemi... Se ka nojë, a njëri atë të tjetë. Procedura është e një në 5 vjetë më kur i dhe atë. Në 5 vjetë rreshtë, ne kemi ndikë një të procedurë. Qomi ta një, nuk e di arsyet, edhe pse ka emergjensë, thua që ta shtyrë. Sepse procedura. Po që do e ikim emrin e njërit edhe të ikim të një të relacion për të një të fakt, është një të izdori. E njëtë argumenta për njëtë në fakt. Vendimi është nominal. Si që ka ndodhë në 5 vite të funksion, 5 vite gjysë të funksionimit të këti institucion. Tani... Të parë në kuvënd, edhe që një njohë se e mirë e këshillit, sepse tash më kene 2 vjetë në si antare këshillit, ju bët një prezentim të punës këshillit dhe prioritetin bazë që ju thatë, kë këshill ka vlerësimet aktualisht si një ndër pritshmërit më të mdhaja edhe në raport me angazhimet e mara nga këshilli para të gjithë aktorve dhe faktorve. Në këtë pikpamje, dhe dëshiroja sot, unë kam sjell në kam relatuar para komisionit të vlerësimit dhe gjej rastin sërisht të falenderoj për punën shumë të mirë që po bëjmë duke vazhduar në punën e mëparshme të komisionit, ku edhe unë kam qenë pjesë, dhe sot për kushtimin që po tregojmë, për angazhimin që po tregojmë, për të nxjerrë raportet e para të prokurorëve, dhe ndërkohë unë sot vi këtu përpara këshillit me një raport në lidhje me një nga drejtuesit e prokurorisë shqiptare, raport vlerësimi, që është raport i parë i paraqitur përpara këshillit, dhe në këtë pikpamje do të jepja vlerë dhe do të kishte rëndësi që pikërisht për të shkak, edhe për të quajtur të hapur procesin e vlerësimit dhe për të treguar që këshilli është duke bërë një punë shumë të mirë në këtë drejtim, sepse pastaj të gjitha problematikat e tjera të këtij këshilli vijnë pikërisht për shkak të mospasjes së vlerësimeve dhe shkaku që vlerësimet po marrin një vëmendje kaq të madhe, vlen që ju e nderuar kryetare të keni sot ndoshta një zhvendosje në agjendë, nëse dhe antarët e tjerë të komisionit do ta quajnë të
drejt këtë gjë dhe për të vijuar për të dhënë rrugë procesit vlerësimit. E më tej mund të vijojmë me pikat e tjera të agendës, nëse dhe antarët e tjerë bien dakord në lidhje me këtë. Si ka të pse të ndryshojmë raport me të Mund të mendoj që dhe mënyra se si janë ndërtuar, një jetë vepërsi atyre nevojë për një nevojë për një të të shohësh në ditë janë ato transferimet e përposhtme në produkt për vojë në vlajë ka nevojë më jetë dhe pastaj lidhen me studentë me emërimin e tyre apo me hapjen e vendeve vakant se ku do të vjen ata sepse lidhen me procedura që deri më në një afko atyre që të Pra nga relacionin fyrsht, shkëputët emrat e tjerë dhe të marë
vetëm njëri, sepse merr relacionet janë të shkurtë, të renditura dhe arsye dhe kritere dhe kushte dhe bazë ligjore për secili për të. Po nuk thuhet, më duket që meqense thuhet që ta shtypë një herë tjetër, shumë shpejt, të prefektuar, unë them që meqense kemi 5 vjet që kemi funksionuar në këtë mënyrë, nuk e shoh të arsyeshme thjesht vetëm se du, për secilin vetëm që vetëm do të ligjet emri i gjithë secilit. Formalisht atje, ta shtu të ndërë. Unë e shohë si një përpjekje, si një përpjekje, për të shtyrë, të zvaritur gjëra, dhe në bodhë qitë të kjarë në fundit, ka pasu në vizit të tyre që për të kjarë një qërdeshme. Shë që unë thëmë, të kemi kurane, në kemi lezu për një redacion, në kemi gjithë për kushtë të kriterit, dhe thonë, në kuj nuk i të të nasë kushtë në sekretet për kërësit. I kemi të argumentuar me kushtë në kriterit. Pra, mërë në 7 ditë, tani e dojtë për se cilin vetë, e dojtë tani kjo është një grutë shumë i madhë në i kohë kur për 5 vjetë ne kemi ndje këtë procedurë. Pra sot të shtyrë fjerë dhe vetë në parë në bërë kjo. Kur në të kohë që ne e të tani kemi bërë dhe parë vërtet për gjëra vërtet të nësishme dhe që mund tani kuftojë sepse e përzvarinë në përshkjën një. Pra, s'kanë. Se mandati Këshilli Lani Popullit Shqiptar, është kryuar me datën 19 vjetor në vitin 2014. Për herë parë, në vitin 2019, është vit nga një antar i Këshilli Lani Popullit Shqiptar, problemi procedurës. Nuk po e përmend temën e tij, është pa kritikës, dhe nuk është votuar fare. Ka thënë zoti kryetar, aty ku jemi zot ka qenë kryetar atje në vitin 2019, ka bërë këtë kërkesë. Unë duhet nifen me materialet 7 ditë përpara. Nuk është votu, fara procedura nuk votohet. E para, e dita, unë bana këtë kërkesë të parë. Pastaj, kur të di përbjeve për lëndën, mund të kemi diskutimet e tjera. Por nuk besoj që Këshilli i Lartë i Popullisë në bindjen tim me dhënë rëmbojë që zë referoj zoti Luka, zoti Hoxha, ligji nuk votohet procedura. Ne kërkojmë 7 ditë relacion me secilin kandidat. Faleminderit. Nëse Zotë Stojani në kuptonë në iqe të njëtje dhe komi, ne përda jemi këtu, jemi publikisht, atë duhet të shprejtë. Ne majtë vijësi, kemi integritetin tonë, dhe duhet që këtë integritet të respektohet. Amenësimet duhet në dërpresë. Përsa ko pas 5 vjetës, pas një argument, thjeshtë vetëm se kërkoni të interpretohet një mënyrë të ndryshme regulorje, unë them që nuk është korrekt. Duke parë në raport dhe me emergjenca që ne kemi, dhe duke parë që raportet dhe relacionet për se cilë për tyre, ju jeni një pavarësisht se një raport të përmbledhur. Pra nuk shohë çështja këtu që nuk jemi një, thirrje vetëm se s'ka se cilin vete. Ai raport është i plotë për mendimin tonë, dhe se cili për jush është një për tyre, sepse shohë edhe nga natyra dhe babeve, e shohë që keni diskutuar qartë, keni mbledhje informale, nuk është puna se nuk e keni diskutuar. Dhe nuk keni njohur. Po pra, se tu është një çështje që nuk keni njohur për procedurë, për procedurë, jeni njohur gjithë. Tani, shtyrja e këtyre e kësaj sajte, me këtë argument, për të ndryshuar, është një lojë, shiko, kur vendosë një praktikë, gjithë, shiko, në drejtësi, kur bëtë një vendim, e që, kur ka një praktikë gjithësore, ndryshimi praktikë gjithësore bëtë me, po themi, me, jo më nga komisioni që mund të komisioni. Kolegi penal i gjithë darë, në zjerë vendimin një qësë, që janë që. Për ta ndryshua të vizet gjithë mbledhe kë gjithë antarët i gjithë darës për ndryshua. Pra, duhet gjithë një argument vërtet i fort. Tu, unë them që nuk është rasti që ne të shkrymë thjeshtë vetëm një interpretim se dhe interpretim që nuk jam njohë, për i që kemi njohë. Për i po, më e më vete se, pa, ato janë argumente, nuk është se ka argumente atjerë për se cilin për tyre. Ato janë argumente për se cilin.
Pra të diskutohet që kjo është paraqitje, një shkelje e rëndë e procedurës, dhe keq. Kjo nuk është shkelja e procedurës. Kjo ka një praktikë të tërë, kemi 50 vjet sa ka jetë ky institucion, është ndje kjo. Që ta ndryshosh këtë dhe unë pranoj këtë të insinuata që unë kuptoj dhe lëvizjet që janë bërë nëpërmjet ato takimi informale mbas ndjesës komisioni, unë shoh se ka diçka për të shtyrë gjërat e vizualit për të bërë, por ato që janë tetorë, që janë tetorë, po ato ata që janë dhe ka nevoja nuk do të çaj për transferim, por do të çaj për zyrat e prokurorive që kanë nevojë emergjente. Duhet të përgjigjemi atyre prokurorëve se po marrim një ngarkesë ato prokurorë. Dhe ne duhet të themi atyre që ne po ju sjellim dhe do korrektojmë në mënyrë Nuk po e reflektojmë, sa po e shtyrë. Pse nuk e keni zbatuar rregullore për secilin nga kandidatët që stihu një delegacion? Kemi ndjekur të njëjtën procedurë që kemi bërë 5 vjetë e gjysë. 5 vjetë e është batu regulore. Kemi informacion për secilin për tyre në mënyrë të lotë në të relacion për mes për të gjithë. Në relacion, lirë, në regulore të relacion për shdo kanë. Pse nuk është batu regulore? Nuk është batu regulore. Pse nuk është batu regulore në mundën? Në kuptova, masil nesh. Në të janë ndërë, vazhdo.
Kërkohet respektimin i normimeve në rregullor dhe ne nga kohë të tjera ne përgjigjemi se na thon nuk e keni respektuar. Se do ta shohim. Dhe ju që domethënë këta që na thon nuk e keni respektuar, këta do t'i akuzojmë që ju e çfarëni me shfshini ju pas tyre. Ne fshinim qëllimin kërkojmë respektimin e rregullorit. Dhe këtë e kam thënë në momentin që ju i kanë duar për kryetarët, ju kam thënë, merrni përsipër që mentalia e këshillit të marrë rrugë tërësisht ligjore. Dhe ju keni thënë po, e marrë përsipër. Dhe ju jeni edhe kryetarja e këtij komisioni, që ju përgjigjja juaj është dy fishë. Faleminderit. Ne do të zgjidhim këtë. Ndërruar këtu, kur, po kur nuk do doja të vi asnjëri për dyra në dyshim integriteti. I njoh shkëlqyeshëm të gjithë, kam 30 vite në sistem, i njoh të gjithë shkëlqyeshëm. Jam e ndërruar shumë që bëj pjesë bashkë me ta në këtë takim. Kur nuk do të lejoj vetes që të krijoj insinuata të vija në dyshim integritetin e ndokujt, dhe nëse ndonjëherë do të ndodhte, do të kisha guximin që ta bëja këtë aty ku duhet. Jo duke insinuuar, apo duke ngritur pretendime, apo paragjykime mbi ndonjë prej kolegëve të mi shumë të nderuar. Nëse ndonjëri prej nesh këtu ngre pretendime që lidhen me një mbarvajtje sa më të mirë të këshillit, me një mbarvajtje sa më të mirë të punës, ne duhet i pranojmë të gjitha këto dhe të shikojmë përpara. Askush nuk po mohon punën 5 vjet e gjysëm të këshillit, as të pararendësve tanë në këshill, shumë të nderuar, kanë bërë më të mirën e tyre për aq sa kanë mundur në ato kushte shumë të vështira në të cilat janë ndodhur ata, jemi ndodhur dhe ne kur ishim në këtë tavolinë. Jemi ndjerë shumë mirë të përfaqësuar prej tyre, kanë bërë më të mirën e mundshme thash në sistem, por unë mendoj që kohët kanë ndryshuar. Edhe antarët e këshillit kanë ndryshuar. Kanë sjellë natyrisht një frymë të re. Por dhe koha në të cilën ne aktualisht jemi duke ushtruar veprimtarinë tonë është një kohë tjetër që nuk mund t'i referohemi dot 5 viteve e gjysmë përpara. Nëse 5 vite e gjysmë përpara gjithçka ka qenë panjohur për anëtarët e nderuar të këshillit që kanë ushtruar detyrën në ato vite dhe ju është dashur ta krijojnë nga e para, të krijojnë modele, të krijojnë eksperienca të tyre, të cilat kanë ardhur shumë mirë deri në këtë kohë. Nëse sot ne ndodhemi në këto karrige, ndodhemi për ta çuar më përpara, për të qenë më ligjor në vendimarrjet tona, për të përmirësuar gjërat. Edhe sot ne natyrisht e kemi të shtruar rrugën dhe kemi mundësi të shikojmë edhe a kanë qenë mira, nuk kanë qenë mirë. Ne nuk mund të vazhdojmë. Natyrisht praktikat kanë qenë shumë të mira, po sigurisht janë bërë dhe në kushte emergjencash. Dhe ne nuk mund të pranojmë që këto emergjenca janë pafund, apo të pranojmë atë tjetrën që gjithmonë duke u mbrojtur pas emergjencave, t'i lejojmë vetes ta justifikojmë veten për të bërë atë, për ta lënë atë gjë që kemi bërë në atë mënyrë që ka qenë. Jo, ne sot jemi në kushte të tjera. Ne duhet të kërkojmë shumë nga vetja, kolegët që na kanë besuar presim shumë nga ne në çdo aspekt. Që në aspektin e respektimit të procedurave, të respektimit të detyrimeve tona për zgjedhjen e tyre, për karrierën e tyre, për vlerësimin e tyre, për transparencën që duhet të tregojmë para tyre, e në këto kushte unë mendoj që e vlerësoj shumë, jashtëzakonisht shumë, atë që Zoti Vat, Zoti Duda edhe Zoti Hoda ngritën sot në këtë mbledhje. Është shumë e rëndësishme që ne sot të kemi një qasje tjetër edhe në formulimin e akteve, edhe në këto akte që goditen para gjykatave, që kolegët tanë, prokurorë, i godasin para gjykatave, dhe që këshilli her pas here për të pranuar ato gjëra që ne i dim shumë mirë, ndodhet për para vështirësish. Aktet e këshillit që dalin, duhet të jenë akte në përputhje me normimet ligjore, në respektim të plotë të procedurës, që ne nesër të ndihemi të qetë me vendimarrjet tona. Dhe unë e respektoj shumë, e vlerësoj shumë atë që Zoti Duda tha, dhe mendoj që si një antar e komisionit duhet të jem reflektuese dhe duhet të reflektoj me njëherë në atë mënyrë që Zoti Duda tha dhe pastaj po ashtu Zoti Vata Staka edhe Zoti Zeqir e mbështetën, Hoda e kanë mbështetur po ashtu. Si antar e këtij komisioni duhet të them që ne vërtet po vim sot edhe këtë pjesën e emergjencave, unë kam thënë disa herë në komision. Unë vetë kam mbritur disa herë emergjencën e prokurorisë Elbasanit dhe çdo prokurorie tjetër. Dhe ne thash, nuk duhet që në duke u mbrojtur pas këtyre emergjencave, unë kam disa muaj që e ngre. Qënë me krijimin e komisionit, e kam ngritur në komision dhe kam kërkuar respektimin ligjor, që për çdo 3 muaj, ne të kemi detyrimin për ta informuar këshillin në lidhje me
prezencën e statistikave, prezencën statistikore të numrit të prokurorëve në çdo prokurori në mënyrë që dhe këshilli të ketë mundësi ta shikojë tablon më gjerë dhe të marr masa. Çdo për fat çdo datë një të muajit në raport me në duke më përkrahur edhe zyra e burimeve njerëzore, unë kam pasur të tablo dhe e njoh gjendjen e sistemit, jam përpjekur shumë individualisht ta njoh atë dhe në komision jam përpjekur ta sjell këtë frym. Natyrisht që kjo nuk më shfaqson më fare nga asnjë gjë në raport me gjithë diskutimin që po bëj. Ne të gjithë duhet të jemi të pranojmë ato gabimet tona, të kemi mundësi të shikojmë sa më gjërë, sa më mirë, të reflektojmë mbi ato gjëra ku kemi mundësi të reflektojmë, mbi gjitha mos kemi paragjykim për njëri tjetrin. Mbi gjitha mos kemi paragjykim për njëri tjetrin. Dhe të reflektojmë dhe të falenderoj edhe njerëz zoti Duda, ndaj të njëjtin mendim me ju dhe vetëm duke qenë natyrisht edhe ne të komisionit të përparshëm kemi qenë me ju aqë se është mundur reflektues, aqë se është mundur mirëmues, dhe unë e shikoj këtë, ky është një këshill i lartë i prokurorisë. Komisionet janë për të parë më ngushtësisht, dhe për të ardhur për të parë më në detaje gjërat. Ama këshilli i lartë i prokurorisë duhet të funksionojë si një i vetëm dhe i tërë, dhe transparent. Dhe ne të gjithë duhet të jemi shumë transparent me njëri tjetrin dhe mendojë nderuar kryetari që dhe fryma e këshillit do duhet të ndryshojë. Ne duhet të kemi mbledhje informale të vazhdueshme, të gjithë bashkë, sepse secili nga ne shpreh një shqetësim të caktuar, tonin, një shqetësim që lidhet me procedurën, një shqetësim që lidhet me kolegët tan, që na e bëjnë të njohur kolegët tan, një shqetësim që lidhet, nuk e di, me çfarë do lloj, me një komision tjetër që një gjë mund t'i vijë ndërmend dikujt, një gjë që ka një përvojë të caktuar të mëparshme në një komision tjetër, mund t'ia transmetoj komision ndaj një përvojë të mrekullueshme me komisionin e vlerësimit. Kemi qenë shumë bashkëpunues të gjithë. Natyrisht kemi pasur debate plot, edhe ne si antarë të vjetër, edhe komisioni tjetër, po thjesht këto debate na bëjnë mirë dhe na bëjnë ta çojmë punën tonë përpara. Kështu që falenderoj zoti Duda që ju edhe në komisionin ton po jeni reflektues, zoti Vata ju falenderoj, do përpiqemi shumë që të kemi paktën individualisht marrë përsipër që e kam pasur të frymë dhe do vazhdoj ta kem këtë frymë. Unë mendoj që nëse pra kemi anën formale dhe anën thelbësore. Ana formale pra ishte që duhet të ishte normalisht për secilin vete, ana thelbësore është që ka të bëjë me pjesën nëse a janë përmendur arsyet për secilin prej magistratëve sepse duhet të vejë në apo duhet të propozohet për të emëruar në X pozicion, në X prokurori. Mendoj që ana formale në këtë rast nuk pasjell pavlefshmëri apo cënim të vendimarrjes së këshillit nëse do merret një vendim i tillë. Mendoj që arsyet në relacion, edhe pse relacioni është në blok, arsyet janë dhënë për secilin prej magistratëve. Në këtë kuptim, nuk do bënte ndryshim nëse do të ishte një relacion më vete për secilin apo do të ishte një relacion on blok, por që këto on blok gjithkush prej magistratëve janë dhënë arsyet që komisioni apo këshilltarët kanë menduar që duhet të jetë. Kështu që nëse mendoni se ka vend për të pasuruar më shumë, a ka arsye më tepër për secilin prej magistratëve që të pasurojnë atë relacion, mendoj se është diskutim tjetër. Kurse përse për këtë anës, formal do të them se jemi okay dhe nuk ka cënim të vendimarrjes nëse do merret nga këshilli. Ne jemi organ kolegial dhe i nënshtrohemi si ligjit ton, ashtu edhe ligjit për funksionimin e organeve kolegiale, ashtu edhe rregulloreve që kemi nxjerrë. Thelbësore, mendoj se është pjesa e arsyetimit se pse X magistrat do shkoj apo jo në X vend. Nëse duhet bërë, si që mendoni, ajë të bëhet, por nuk mendoj se është arsye për të shtyrë apo për të mos e pranuar për votim një relacion. Okay. Në mund të fjallë, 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 në mund të kryetarës së re të këshillit, po edhe të ne antarëve që jemi, përmirësimin e punës së prokurorisë nuk para parasysh gratë e mëdha. Dhe çdo gjë që shikohet si më e mirë në funksion përmirësimit të punës tonë, përmirësimit të aktëve që këshilli nxjerr, të çfarë do të natyrë ato qofshin, pra këshilli tash do të ketë një tjetër qasje mes 5 vjetë e gjysmë normalisht që duhet të ketë edhe në formulimin e akteve, edhe në arsyetimin e akteve, qoftë në pjesën formale, qoftë në pjesën proceduriale, qoftë në pjesën thelbësore, të dyja do
se ne kërkojmë nga prokurorët magistratë që të kemë një formim të mirë në pjesën tonë të drejtësisë, por këshilli duhet t'i japë shembull dhe të drejtim. Kështu që vetëm thjesht për në raport me këtë e pata që nëse ne çmojmë që ka nevojë për drejtimin, atëherë ne duhet të bëjmë to. Nëse mendohet ajo që zoti Duda Griti që atë duhet të jetë çdo vendim marrë do të shoqërohet me relacionet portatës, në ndryshë sistemi pse mos e bëjmë. Nuk e kisha për sot për rastin konkret, por në përgjithësi. Respektimin e elementeve të procedurës, çfarë ka për të diskutuar?